Porsche në dinjar uklis rëvë video tjetër. Let's go kështu vazhdo na. Këtar jena me çka jem tash, jena me takime. Takime mes adhërimit edhe Megi pas ka dal dje, domethënë. Domethënë videoja vetë sa dal, çfarë videoja jam të bëu videon që kam bëu emisionin e Do të thonë sa të jem të edituar epizodin që është të dalë kja reja It's My Love, do më thonë edhe një orë uploadohet. Ta është i po vazhdoj me intervjisen e Megit edhe kë ka interesan takimi i dashuris apo intervjist. Megi bombardon adhurimin me pyetje, be pyetje të gatshme në letër. Hajde të këshirëm njerës, po do këtë ka që interesant. O, që kemi, përshëndetje. Përshëndetje. Që erdha në këtë si kamarier me së katë verë. Po, vishë kamarier e kokë më poshë lutëm, po përrem dhe më të përshëndetje. Për emocionëv. Emocionëv. A mu i mullë? Po. Falim dhere, që më? Që shkallu si dhe rrugës? Mirë, për zëtëm, vishë të api pakse. Okay. Emocioni veçan me kompër në të jenë. Okej, okay, mirë, shola i ke emocionët për një me. Për një me, për një me. Ti e ke marru këtë pjena? E mirë e tharë. Po, e ko. E kena marru më për vetëna. Dhe ishta me thonë që shko mundësi, ti e konë se zuna me erët, edhe unë e me erët, kur së në garo më po. Po dhe qështu ka një erët sa në të bugra në tash, të lejë, në? Me vejti pëse tash. Pëse tash në jarë syje veçan, po. Nuk besa, veç një në rasti së pa hirë. Jeta është, jeta vetë e rastësi. E që jush? Jeta është rastësi vetë. Ok, a kemi nëjë pytje me ma po se i kumë bo do pytje? Ja veç që më përgatit. Kështu nuk është skenor që me menu njerës, po unë i kumë zgjellë pytjet. Veç krajo në kam, veç përgjigje. Kime ngua, ok, në regull. One, i kumë bo dy pytje, i marrë kështu pytjet edhe shkruj pytje zakonisht, së më pëlqen. Ka zëma një ven romantik që i kon, edhe pse ke zgjellë qatë ven? Me dikan që i shku, ju me mu si e kode, po dikan tjetën. Me ty do të nëjë vend shumë romantik. Mu së më pëlqenjë vendet romantike, po hajtë. Së të pëlqenjë më të lejtë qiri ato? Kom qef, nëjë kun ko altia, kësi se... Barohet e sen. Po, kësi jena barohet. Kja, po dojka takime romantike në luftë. Qashtu, duke vajtë e galtin, qashtu. O, në kom qef. Venin romantik që i kon... Së kom zhjela asë në vend romantik. Po ju që e komë një qikë tjetër? Po jo, po kanë dëshirë me shku një vendë romantik. Si kanë aletë, më të thonë? Jo, si më kanë aletë. Jo, më kanë vendë e këtë, atë në kështë palitë. 5 minuta, kështë ajtë. Po, kisha dorësht në kene mu. Në kene mu? Në kene mu. Po, në shumë në fillon. Në fillon. Bënë takimin e dytë, pëse jo. Kisha dorësht në kene mu, edhe me këshu Titanikën bashkë. Titanikë? Po, atë pjesën ku fundosit. Kush? Ani jap. Ai, më të hajde. Edhe njerëzit ama ani jap fundos se sot. Jo, nëse kum përcjell kurrë se nuk kum pëlqen. Edhe më mirë se përcjell sporti herë. Me ty. Me mu. Pran. Do ta mendoj. Okej. Okay. Cilo është komplimenti më i bukur që ke marrë herë për vetë? Komplimenti më i bukur që kam marrë është që adhurimi është shumë i thjeshtë. Që kjo komplimenti ma i mirë. Aman, mos i librit kom që mërzitën. Ty mos me... Po në siklet, o burë. Re. Po në siklet, po në qëta kom do shta keme ty me kom siklet. Po po kom qenë me kom siklet. Kur shta që mu më pëlqen me kom një gjollin siklet. Nuk kërkon se kom përmen. Po mu po më pëlqen me kom siklet. Që do në rrisë që e okej. Okay. Mu së më pëlqen. Si robë. Okej, okay, kum ni, kum ni. Me të nime më sfaq, ja, me të nime. Kum ni e kum po, me thonë qështu. Që ma herët këtë dosht qik të shpis. Qka është për të një qik është? Banej, sus. Po, jo, seriëzë është, se ju djemë të dhoni dhe lopë, e tani nuk dini qka keni thonë. Po, e kam posë fjallën. Qështë për të një qik e shpis? Po, e kam posë fjallën. Jo, ja. Qka? E kam posë fjallën që është femën interesume, që kur të merë një burë, me kom edhe për familje, me kon kështu të që interesuohet edhe për shtëpisë, që interesuohet okay. Për këta senat. Jo në atë aspektin një të shtëpisë të banesës, apo vetëm. E na vesh me kon. Jo, çika shtëpisë sipas teje. Jo, jeni çika shtëpisë. Si është? Çat çikën e shtëpisë së zë dhe ai më kon pak edhe familjare, me ditë me dorë. Po do të më zgjidh si çike që spunën.
Jo, jo, se na, nuk do më thonë që si na qi ka shtëpis, po na mas pa borë, dhe nuk presim për i dikujna. Po, kam qafë me ma respektu bolbën, gjyshën, kejtë njerës. Që ma qik nuk e respektojnë. Po, kofa, ma nështë që se respektojnë. Po, kofa, ata nuk e merituj, nuk e di. Ko që jasin livurën e banonës vjerës, ta njerëzohet ajo. Ju beser. Por kujdes, por kujdes, ka bananja. Mos e ide, mos e shken, se pser e shken. Shumë... A, nejse, s'po du, po vluon fuj pas për që tem. Êshtë shumë sa një kenë, për shambull, më që mja... Për femë në të kishkën, është shumë sa një kenë që se se respektën, për shambull... Dë më thonë... Vjerën këtë rast. Ose po thamë që... E ki obligim e këshyre se na ishe, po është ndët në pas një loj mërkuptime dhe respekti nërmit veti. Ndët me pas një mërkuptim e një respekt. Dhe me thonë se ka, në këtë rast jenë dy po që mujnë më konë, ka vjera që jenë të këshyja, po më përgjësi ma shumë që sa shnu se t'jenë të bu të këshyja, se vjerat. Pra ndaj dhe me posë kujdes, kam për mërë. Shumë film ma pas ke po, po gjithës se shnojsh. Titanikën kom qatë me po me ty. Come back! Qa o dishka që kërkush nuk besën të ti? Amo e ki ti, po nuk besën. Qëto që jam serios edhe një të rrëvë. Ki e serios? Njerë që më shuajnë televizion, se besuajnë të të bënë shumë hajkore. Amo kur të rrinë me mu personalisht e kuptojnë që kam pjesë edhe serios. Amo juve TikTok i pak ju ka prishë, se për mani kejtë hajkore për TikTok. Kur të pëthuj kjo, a e përfshin edhe vetën? Jo, unë a lesë këmë botë në dishka meme që më dollin TikTok. Jo, për zotin, TikTok e japë në është anjë në... Ani ishtë lujnë prate video në Kur me shikon mua që përshet? Kur të shoti në sy, zakonisht të shoti vetën. Vetën? Për reflektimit. Unë përqej përgjigja adhurimit. Shumë përgjigja të mirë kalon. Oke. A argjum pytjet? Ju, a lesu argjum, po jem të minu që shmeta po ma les. O, ma les. Ska të bënë më një sigurët, ku ti e me mu. Ose, nështë ta kena me kryushe shnije, nështë ta lidhje si dhjet jetës, po... Qka më bënë sigur të është? Se dhe atë ditë me ty ka me konë serios, qa të bëni më një sigur që duhet me më besu mu? Se di vete ki tipin që është të që më tërhek më skurin. Oke. Okay. Arrogonë sa jute si do mës. Jo. Më do kërë shumë tip serios, edhe pse i gjunë sanët pak lartë, më në ti kuptoj. O, falem dhe, duhet dikush. Edhe, menoj që kam e të zbërthy me kohen. Në regull. A kona i sekret që nuk e ke të regu ale, edhe nuk e ti ngërkosh për ty, edhe që të kështë zbulu për herët por, në histori? Sekret këm, po... Për... Naj sekret që thuhet. Po, për që ta ko fjollin, e më një sekret që se s'kallzohet. E bina, po. E një sekret që akë shamit me kallzohet, kër i më konë shkollë, e kom posë një profesoresht, të anglishtë, së konë shumë i mirë, edhe ja pëta gjuj kimikin, dhe shme këshu nërbongë. Gjës pa lidhje. Gjës pa lidhje. Po i ri jëmë, po. Interesant. I ri jëmë, po. I ri e konë? Po. Oke. Kalohet. Pytja ti tërë është, a kodë diqka, që të kam rëzit qaqë shumë, sa që i ke thonë vetit, po dërzuna. A nuk muj mu. Nuk muj me vazhdu, like, ashtu në dërzu. Po dërzuna, jo, po ka nërë të mirat që ja u bëjtjirve, thëmë pse jëmë kaqë na e vëndin, edhe i lofaj vetës, pse po bëmë për njerës kaqë shumë. A më me qitë flamurin e bordës më ka ndodhë. Okej. Okay. Edhe kështë të ndashurim nuk jem person që të dërzu në letë. E i konë dëshurim në era? Jem konë dy heri dëshurim. Sa kanë zgot lidhjet? Një lidhjet? Dy lidhje i konë posë. Okay. Një konë posë në shkullë të fillore. Fillore? Po më ka sot një 3 vjetë. Një konë posë në shkullë të mesme që më ka sot e leje 3 vjetë. Në se kje dhe një më fakultet? Jëmë të pritë, da shurinë e fakultetit. Ok. Në është e trejta e vërtejton. Ishola. E në fakultet? Ju nuk jam, nuk e këmë vazhdu. Pak a shumë, ju më konë nësë ma ju më një me ditë së të rjenë. Kështu që së përkam që me kalzua petë. Ok.
Okej, okay, cilu është vendimi më i keq që ke marrë për veten tonë? Edhe ale je pishman që e ke marrë, po e ke marrë tash. Vendimi më i keq. I pas ka qenë pyetjet shumë mira. E po. Vendimi më i keq. S'kam ndaj vendim të keq. S'ke marrë ale. Okej. Okay. Shollën nuk merr kur? I shollë. Qësh kështë e posë qëfë me të përshkru njerëzit? Që je? Së kësha po që apëm përshkru që është duhë se njerës e kanë menimin e tyne ose menuin keq ose mirë edhe ta që 2-3 vjetë televizion më do këtë njëtë, si me full keq, si mi më do këtë njëtë okay, ata që më njohin e din që farë gjohin tjerë që sonë njohin, një sholan dhe të më njohin. Okej, okay. Cila është në dinë jam maj furt për ty? Dëshuria apo urrejtja? Jo, dëshuria. Dëshuria? Urrejtja është smuj ma shumë, nuk është ndjenjë. Smuj është gjelozia. Smuj. Gjeloza, plasni. Gjeloza, plasni. Gjelozia, smuj e madhe. Gjelozia, smuj e madhe. Okej. Qa të ka bo të lumëtun që nuk të bënë mo? Të lumëtur që nuk të bënë mo? Ma herët ka bot shumë lumtur, po që tash kërë mëna në thu, nuk më banë mu. Në është ta dashuria nënës, tash se kanë. Që? Se kanë tru jetë. Okej, okay. Shola për që në hendë. Falem të rrët. Amo, okej. Okay. Nëse vdekja të kishë trukit në dirë, që kishë të thonë? Ti kishë të thonë i ka... Po më pëlqenjë shumë pytjet që të javuë Megi. Pyqet shumë të mirë ato i bua. I ka tje. I kënë të majtë këtu. I shaton pritë edhe najtë se si jom goti. Okej. Okay. Se kom takimi me magin alo. Oh, interesant. Diska... Cila është sani maj kjetë që i ke bu vejtës? Po mënej, i ke dëmtu vejtën. Të pi cigore shumë besej. Okej. Okay. I kom dëmtu më shkrytë e mi, jo. Në regull. Ano s'kom po s'faj se s'kom po s'kon me putë të kanë cigore. Ani ma mirë është me putë cigore në dërosta. Dërosta është ma mirë dhe personin që dhe. Pa vetë në vetë, a i ke po? E është i vetë misanë që djeget për mu. Po, po dhe qiri djeget për ty nëse ti edhe isë në prani tonë? Po ti nuk do është e takë me romantik, se kësha dhe zëllë qiren edhe cigore. Aman ju, aman, dyot për një era. Dyot për një. Për çka nuk jesë sinqert me vete, ty tja fundit, që kjo është? Më nuk nëmja po vete, s'ka një era e rafsh, kër nuk e mirë diçka, edhe qaj është prejzë dhe në mund gjollë të në bëdë ma të fortë. Ok, mirë, qëto janë pytjet e mija? Ti? Ta lo, pak se përëm po se... Pytjet e mija i kom të shkru në kalkulator. Yes, në kalkulator? Më duke që me numra është, pas kanë që i shkru një ta? Po e... Po e zia ime për Bedrinë është. Po kom shkru atë, 1+1.2. A më pyetja jam, e shkon për ty, qëfar mendimi e ki për një dejtash? E po kam qaf mendit. Mendimen? Mendimen. Okej, okay. Nuk je djoli kesh, po... A i bjan që jem djoli mirë, ma zësë jem u kesh? Nuk i bjan. I bjan që i kjellë dhe të këqia. Cëllat janë ato të këqia që së të përqenë? Po du me të kalzu. Ja, ja, kam qaf me një tregu. Kadarë së më vete, të shkam të takë si përgjigjan. Okej. Okay. Nuk më pëlqen që përbosh i sjallë shumë, kur unë të thash më zbaj gore, më në emision e teja, nise pak bile edhe ato në bifej, po duke shumë porrën serios. S'ki një vuj me bo për mu, ti du të më kalzu që shie. Po? Po, që ka që? Ti dhe me thonë, s'ki qef me ndryshu të dikë, a s'ki qef me ndryshu edhe dikë është për ty? Kom qef me ndryshu a mosh heret, tani e ndryshon menin, e musë më pëlqen këtë drelinat. Nuk jenë drelia për drelisa, po kam qef me... E kom ma serios me ty me po dhe të një pjesë teme serioze që e kam. Era tre që po të thamë si livrit kam. Po livritin këtë se, në njëri jam. Po si livrit njëri je. A dy qysh, kam e mot një këpuc, për mësë mi livrit dy kam. Okej, okay, mrej. Hajtë ma the që thash po. Po po. Shtë një dyat me një venë dhe leve. Po s'ti zanë, nuk një zanë. Ti zanë, ti zanë, ishtë një kështu si luqk. Dyat me një venë. Bëne. A dhe kam e ndryshu, kam e ndryshu. Po që ishte ka Mosë më ki gru, po nejtë. Po e ka. Po në djerët... Vesh pak, hen, përpoje. Në djerë komen, është një dyat kështu, paloj. Si atu nusët, ndovak.
Se bona. Unë jam burr, s'jam nusë. Po se bona. Pak të nuk më nuk vëm. Magi, a bëm e ta bu një pytje. Bëll. Pse me herët kur ta shqit ma një kofë, të qyshje e omel vet ma qitë të tërë. Po ta qita dhe të omel, edhe ta qita tronë, ju tilt. Oshtë eronë. A më sot ma qitë të tërë, edhe më thash që të ma... Ju i qita pak shqeqerë, se unë nuk ko amel, e nëse dënë si une, unë të kalëzaj qysh jam. Të më thonë qështu jam. Ti e edhe me thonë? Eronë. Ju e edhe, po eronë. Eronë. Me ko edhe së më kështë zgjidhët, A eron kështët e mësanët që së një përbalë? Eron për dësanët mija, që duhet me kom pak eron femna, ju është ha ha ha. Po që, normal, asë musë më pëlqenë femna që japën letë. Ok. E të tim ka pëlqy që kje që ja këtë qitë vetët një kufe. Ok. Një Alcatraz më i me thonë. Alcatraz si bjen borgë i sigurisë të lortë. Ok, në rejus, së kur një kuar. Po, edhe mirë është që jetë doshtë vishë një tarratisur me posë. Në këtë këmë qefë që më arratis për burgë të tënë, që me kalu në sigurim halomat lortë, okay. Edhe këmë qefë me të spërty. E di që është pak herët, po serizisht këmë qefë me të njoftë. Ok, më i mirë. Edhe me të thy që të barjera që ke kriju. Për arsye me ta fitu zemrën ju për diçka më të kesh ose diçka. Ok, më rejvo. Që të tatu që ka ki? Aftin. Se më të analizu. Ju drandofilin se bojnë këtë buta? Drandofilin, po, ke bojnë këtë buta. Kjo është lejko me kra, dhe më tonë lejko flëtërën. Aha. Nuk bëmi ndosht njerës për porë dhe se kjo flëtërën, por janë nuk është... Po, shkën e vjenë. Shkën e vjenë. Edhe kjo të randavile është simbolike dashurisë. Randavile. Kër të gjej dashurin, ka me lymet kusin. Që u plëcu, dhe më tonë, dashurion. A më kushta ty që dashuria, dhe më tonë, randavile simbolizën dashurin? Më su më të lukët kjo. Jo, seriosisht e kam. Këtë është ajo. Jo, nuk... Mire kite. Udhërot, mundesh me bo, ama nuk e simbolizën dashuri. Po, hira jam me porë që më dashuru, u konë për mes të randafilit edhe është si simbolik. A, du më thonë të kam e të kalumës. Kam e të dashuria e porë, me një farë formës. Vez dy i ke, s'ki ma shumë? S'ka ma shumë, edhe një menoj me posë. Kur të gjej grumë nga bonë, shtë në gjëks. Do më thonë pirenit kështë grotë, sot i mërsh, qatë statuja. Jo, jo. E qysh? Së më kuptoja. Kjo është e thotë për momentin. Po, okej, okay, është dashuria por. Në qatë, jo, dashuria por, jo. Po, të thotë dashuria por, e ka simbolizu që ca? Po, pi dashuris por, ka fillu me lulli dashuria. O, fa, ca dy lëshin ta. Nuk është për aqikë, në gjekon posë dashurin e por, okay. Po është për dashurin përgjësin. Në regu. Edhe momentin që gjej personin që ka me doft, ka me gjyros. Me të kuqe, po thutje. Me të kuqe, po. E në sasoj si bëllqen gjyra kuqe, qëfore bërë? E po i të pëmbe. Qysh dënajë? Qysh dënajë. Hes okay. Për si aprishe. Personin që du, hes si aprishe. E ti, a je person që ki qaf me qit kufe, a me bo e lirë, si zogë? Mo e din që unë i këm kufet, Tum. Po këm qaf ma shumë me njuft, me njuft, me njuft. Ju me menu sanat kuta. Njëherë ki qaf me blej, me blej, tani me shqit. Me blej, me blej, tani po... Ja u shqit juve, që me jep një jo. Ishe atë me shumicë. Jo, nuk e kam ashtu. E qëfar me ndihme ki për këto ka qenë borg më duket? Po, tonë jetën kom lajnë borg, ozat. Jom ku shumë A mirë. A më tash është hotel, edhe? Po, edhe? Shto mujna me hongër bëk, kër dush. Jo, me mu ju, e kanë bon njejtë. Së ne bojnë atë njëtë në sensë ja, normal, njës. Normal, normal. Vica the, po do me mnjuf sërizisht, edhe vica the me të zbërtyje, po thua hajde ojna bukë në tërë. Amo, kjo ke normal. Kjo ke ajgore. Po po ajgore pa lidhja. Ti edhe që së më pëlqenë ajgore. Dhe pëse së të pëlqenë ajgore? Së më pëlqenë. Edhe ti bën ajgore. Nuk shkua me bo ajgore. Edhe ti bën ajgore. Po vësh të kishet. Unë s'kisha. Po ti s'kish, amo kur ti bën ti ajgore të thu si mënyrë serioze, pëse kjo? Ude, që ashtu do të me bo, mënyrë serioze. Amo je kombret, je kom ma qelë, ke përma shumë ajgore. A duhet me të përnime me ti dikosh në zemrë, por më konë në njëta shëgën? Jo, nuk është, unë jam shumë e shëqnushme, po. Edhe boj shumë ajgore, po veç duhet me mani uf tipe, nuk është që fulli me tonë, ashtu se kom qef me moj pak vetë, distancën, po. Mësë me kesh, fërë, se ku di unë, nështë ti ma me për dopsi, e tani qysh. Për zote në mëllë, mund veç qa mi kanë morë për dopsi njerës, të rrisët. A ja vlenë, si pas të e? Nuk ja vlenë. A një mirë këpë në po? Në momentin që është një person që është shumë serios me ty, ja vlenë, dhe pak mjep një apsirë. E jo, me kështë përdoj aja hëtë apsirë, po thjesht mjep një apsirë për me kalëzuaj vetën. Dhe në që të apsirë duke të e që me të kalëzu kush jam, qysh jam. Në ka dërdojë. E di që për një ditë s'moj me të kalëzu kush jam e qysh jam,
A më mirë ki, ti dikon kalzove për vitën. Ti dikon për kohë alo shumë sa nëse sori kalzoj. Edhe që shtoj takimin në ditë për kam se për në kene ma. A petë për lupë takimin, në kene ma që ato ke këtë ikë. Më nësëm për qenë kene ma. Alo së për takimin edhe për dëtë dytën. Po, së kam qefë më shku në kene ma. Po, në shkuj në apo du, shku në këtë qefë. Ku për kam qefë? Po. Më në përqenë në shku. Bol, bol. Falim dirit shumë, jesh shumë sjallë shumë. Unë s'kam qef më shku në park kështu venën në bëllë, të kam qef jashtë. Në park? Jo, në park. Në park shkej me familje. Po me nëjnë i ven që ja vlejt me vizitu, edhe kështu e përmenëm si ven i bukur, njerëzot me orë. Në muzej? Në muzej, dhe i bukur. A shku në shpellë të gadimës? Së më përqen. E për ku për ki qef? Po dhe në muzej e bukur i shko. Në shku në atë muzej në Prizrenit, ku jam kohë në shku fillore, po më duket. Më ka përqy shumë. Kështat? E, shumë ide e mirë, me moj takimin muzej në vend art edhe kulturë. Do me thonë që me promovu ma shumë artin edhe kulturën në Kosovë. Ide e mirë, edhe for dhe kësha kështyrë që takim në muzej. Pëlqenë aventurat e reja njëtë? Ja. Pse? I ki qëfë djetra ta kështyrë? Aventurë këmë qëfë me bo, kur ty për në kërë temen edhe mi grotë 300 urë, është aventurë për mu, që unë shia i vish vetë, kur dikuj tjetër nuk i vjen mundësia. Ajo është adrenalin. Adrenalin, po për mu është aventurë e bukër. Ku adrenalin? E ku ki qëfë me shku që shido kër i gro kërë 300 urë? A kina i destinacion, a vish rrugës? Jo, vish rrugës, a kështet që vetë fjolla është menën me vetën, pëse duhet me t'kallzun t'u? Po, përkëm qef me ta ditë në një menën tonë. A, jo, së mund është mi ditë. Next. Next. Që shkallove në takip? Së dë perë. Së dë perë? Për s'pa i gore. Seriozisht jëmë tonë shmetë. A, përshet që e petë nuk i serioz. Po, tash një humor që e këmë. Së dë perë, jo të njere, s'pa mëra i gore. Fortere. A, më seriozisht e një va shumë një takim me ty. Ok, dhe unë një va mirë, mu qelë tej për shumë, si ti nashta më thuqër e për qelët kjo shumë, a vetën për vetën shumë, tani... Nuk të thëmë, one. Po, kemë, vi mirë që pranove, se kishë mujtë me refuzu. Po, mirë ka dhëtë. Ti që ndivim? Shumë bukur. Nice. E kështë e bo dytin për shumë, me... Po, i nashta edhe kështë e bo, s'po du më da këtë përgjigje. Po, ma lenë surprise, dhe? Po, surprise. Ok, ma gje. Në regull. Të përshëndesim. Po bojnë akzuar për e fundit, përshëndesim në ty. Pësarmri. So ka të vetë, mos jarëm. So. U kryj, përfëndaj. Lëm të api. Okej, u kri takimi. Kje kështë interesant, pyqë tja bëjke shumë interesant kjo, Megi, edhe kjo përgjigjet, edhe kjo gëgja përgjigjet e mira e ka dhonë adhurimi. Do në kjo kjo takim shumë interesant, mu i me thonë që... Nitë my love, mu i me thonë që takimi ma i mirë nitë my love, që e kom po e. Tjert nuk o që më kam pëlqy gjatë këty në vjetë, takimi ma i mirë nitë my love, o është që kjo. Se dhe takimi i imponum që ke mes Fidonit edhe Mirës, a i ke takim shumë i vakët. Dhe më thonë a i bëj ke pyqje, kjo nuk o përgjegj, kjo është dhe ke gjysë përgjigje që a i sa nuk o më pëlqej. Pra një kashke kjo video për sëtë, më sërëm e po like, subscribe, share video, a shi një video tjera, peace out. Po pse nuk shtroni, mos e ka institucione adekuate, për nuk shtroni.